Kërkojmë që nga prezentuesit, edhe pse ndoshta vetë se kom respektu kohën, që ta respektoni kohën. Thrasim profesor Mateo Spaho, dekani Fakultetit Ekonomisë në Universitetin Luarosi, që të bëj prezentimin shpenzimet për shëndetësinë dhe jetëgjatësia mesatare në Evropë. Po, faleminderit shumë, do jem telegrafik, pra me orë në dorë maksimumi 10 minuta. Ideea është kjo që unë jam pak rasti veçantë sepse do ta shikoj nga pikpamja e një ekonomisti. Jo vetëm çështjen e Covidit, por revolucionin e 20 viteve të fundit përse për sa i përket shpenzimeve në fushën e shëndetësisë, duke bërë një ndarje pak a shumë midis shpenzimeve publike dhe të privatit, duke parë pak gjendjen në kontinentin evropian dhe në Ballkanin Perëndimor. Kështu që mundet të fillojmë me slajdin e dytë. A, po, duhet e kam unë, haro. Dhe, naturisht, për te që është i së Covidit, në fakt, vëndet e kontinentit europian janë të famshëm, sepse janë vëndet cilat kanë patur një jetëgjatësi mesatare të gjatë, dhe janë ndër vëndet marra si shëmbull në raport me vëndet e tjera të botës, dhe janë dhe si shëmbull, ose le themi kështu që këto receta, që vëndet e Europës kanë krijuar përsa i përket jetëgjatësisë, janë receta të cilat kopjojnë edhe nga shtetet e tjera që nuk janë pjesë e kontinentit. Në fakt, analiza, janë tre mikroanaliza. Analiza fillestare është lidhja, nëse ka një lidhje drejt për drejt, ndis jetëgjatësisë ose për llogaritës jetëgjatësisë në lindje dhe shpenzimeve për shëndetësi, që dihet që sa është një lidhje drejt për drejt, sa më larta shpenzimet në fushën e shëndetësisë, aq më e lartë jetëgjatësia. Por ne do të shikojmë shpenzimet për sa i përket shpenzimeve publike, pra shpenzimit në buxhetet e shteteve, pra jo në përgjithësi, por vetëm për sa i përket buxheteve të shtetit në pjesën e parë. Në pjesën e dytë do të shikojmë çfarë ndodh nëse ka një lidhje të drejtë për drejtë apo jo në raport me shpenzimet private që qytetari nxjerr nga xhepi ose me anë të sigurimeve shëndetësore private dhe jetëgjatësisë. Dhe e treta është natyrisht lidhja ose fokusi për 6 vendet e Ballkanit Perëndimor. Është një lidhje pak e veçantë. Nëse ka një lidhje të drejtë për drejtë midis jetëgjatësisë ose rritjes së jetëgjatësisë dhe nivelit të emigrimit të popullsisë. Pra, është pak lidhje veçantë dhe nuk është bërë shpeshherë më parë. A ka një lidhje të drejtë për drejtë midis rritjes së jetëgjatësisë dhe nivelit të emigrimit? E thënë ndryshe, pyetja është, nëse rritet popullësia që emigron, a rritet jetëgjatësia në vend apo jo? Duke dhe çuditshme do të shikojmë lidhjen pastaj. Dhe kam marrë të dhënat për sa i përket për dy analizat e para në 20 vitet e fundit, 2000-2020, për gjitha vendet e Europës, 43 shtete. Dhe për sa i përket analizës së fundit, vetëm vendet e 6 vendet e Ballkanit Perëndimor. Në mesatare, natyrisht jetëgjatësia mesatare është rritur nga 74.4 vjet në vitin 2000 në 78.8 vjet dhe natyrisht është rritur dhe është rritur në mënyrë galopante dhe shpenzimet publike për person që në mesatari janë kryer, pra nga 873 dolar në vitin 2000, që në mesatarisht një buxhet shtetit e një vendi europian jepte për çdo person, në 2340 dolar. Pra kemi një, le të themi shumë, gati një 4 fishim, një 3 fishim, dhe është vënë re që në 79% të rasteve ka një lidhje të drejtë për drejtë dhe të fortë, të dukshme, midis rritjes së shpenzimeve publike për shëndetësi dhe rritjes së jetëgjatësisë mesatare dhe të jetëgjatësisë në lindje. Natyrisht ka diferenca brenda kontinentit evropian dhe diferenca të mëdha sepse kemi rastin e Zvicrës, e cila shpenzon më shumë se 6000 dollar për person vetëm për shëndetësi në vit. Dhe natyrisht jetëgjatësia mesatare është gati 84 vite, dhe jo mesatare, por jetëgjatësia le të themi kështu në lindje për llogaritur dhe mosha mesatare vdekjes, le të themi kështu. Dhe Norvegjia, që janë vendet që shpenzojnë më shumë në këtë aspekt. Kemi nga ana tjetër vendet që shpenzojnë më pak dhe që kanë një jetëgjatësi më të vogël, kemi Ukrainën me 71.2 vjet dhe nga krau tjetër Armenia është vendi që financon më pak, vetëm 128 dollar në vit. Kjo si pas bugjetit të shtetit, jo si pas shpenzimit total për shëndetësin, pra pa logaritur shpenzimet private. Dhe naturisht në këtë rast është e vërtetuar një lidhje drejt për drejt dhe e fort.
Pra, kemi një konfirmim të lidhjes midis shpenzimeve shëndetësore, shtetërore dhe jetëgjatësisë, rritjes së jetëgjatësisë. Dhe kjo konfirmohet në pjesën më të stërmadhe të rasteve. Nuk është variabli vetëm, e dim që jetëgjatësia varet edhe nga faktorët të tjerë, si që është ushqimi, lloji i kuzhinës, klima ku jeton popullësia, standardet dhe cilësia jetesës, por shpenzimi për shëndetësi, pa dyshim është një nga variablet më të rëndësishme. Tani, kalojmë tek pika tjetër, dhe shikojmë pak shpenzimet që privatët bëjnë, pra shpenzimi privat për shëndetësi, jo nga buxheti i shtetit, por shpenzimi që ne nxjerrim nga xhepat tona. Po shikojmë në këtë rast, kemi marrë pjesën më të stërmarrë të vendeve të Europës, dhe po shikoni vendet me shpenzim privat më të lartë, kemi në përqindje, në raport me totalin, kemi Armeninë të parën. Pra, vendi ku shteti shpenzonte më pak, është vendi ku privatët janë të detyruar të shpenzojnë më shumë. Kemi mbi 80% të totalit të shpenzimeve të dhënë nga xhepat, nga shpenzimet private të njerëzve. Po Shqipëria ku është? Shqipëria është rreth 48% të totalit të shpenzimit, pra gati gjysma e paguan njerëzmit, gjysmën e paguan buxheti i shtetit. Pra në një tregues të përgjithshëm nuk jemi mirë, sepse normalisht vetëm 33-34% të totalit të shpenzimeve i nxjerrin njerëzit nga xhepi tyre përsa i përket kontinentit evropian. Pra ne jemi mbi mesatare, pra nuk kemi shëndetësi falas, kemi shëndetësi ku gjysmën e paguan qytetari dhe gjysmën tjetër e paguan po qytetari por nga taksat. Pra buxheti i shtetit, e thënë ndryshe. Çfarë del nga kjo? Del që në fakt po shikojmë moshën mesatare dhe moshën, le të themi kështu, mesatare të vdekjes. Vendet që kanë moshë mesatare më të ulët, pra ku njerëzit vdesin më shpejt, janë ato që kanë shpenzim privat më të lartë në raport me buxhetin e shtetit. Pra aty ku qytetarët detyrohen të nxjerrin lekun nga xhepi, jo me anë të taksave, por me anë të shpenzimit të drejtë për drejtë, janë ato që kanë moshë mesatare më të ulët dhe kemi një lidhje indirekte të qartë midis jetëgjatësisë dhe shpenzimeve private. Pra indirekte do të thonë që sa më shumë rritet përqindja e shpenzimeve private të qytetarëve, aq më ulët është jetëgjatësia. Kjo nuk do të thotë që po të nxjerrni lek nga xhepi do vdesni më shpejt, përkundrazi. Do të thotë që efikasiteti i shpenzimit të parasë në sektorin e shëndetësisë kur e nxjerr qytetari është më ulët në raport kur e shpenzon shteti. Pra normalisht ndodhe kundërta, normalisht qytetari i di më mirë nevojat e veta dhe i shpenzon më mirë paran në raport me buxhetin e shtetit, në tregjet e tjera, por për shëndetësinë ndodhe kundërta. Edhe unë që jam liberal, ngrita duart lart dhe thash jo, në këtë rast buxheti i shtetit është pra rritja e buxhetit të shtetit përse për sa i përket shëndetësisë është një gjë e mirë dhe bën mirë jetëgjatësisë njerëzve. Se përse ka një efikasitet më të lartë shpenzimi i buxhetit të shtetit në raport me shpenzimin që qytetari bën vet, ndoshta duhet ta shpjegojmë mjekët, por kam një dyshim që ndoshta le të themi kështu, ekspertët që punojnë në Ministrinë e Shëndetësisë dhe në spitalet e ndryshme të vendit din të adresojnë më mirë rritjen e shpenzimeve, kurse qytetari që normalisht është në sensin e mirë të fjalës ignorant në raport me shpenzimet që ai duhet të kryejë, nxjerr më njëherë lekët sepse me gjën e parë që i thonë është gati të shpenzojë. Dhe po të shikoni, shpenzimet më të ulta që qytetarët i bëjnë privatisht janë në Norvegji, Luksemburg. Pra janë vendet që kanë jetëgjatësi më të gjatë dhe një shpenzim më të ulët. Vim tani tek elementi 3 dhe i fundit, dhe kemi bërë një lidhje në 6 vendet e Ballkanit Perëndimor. Dhe shikojmë pak midis vitit 2000 dhe 2020, kemi në shumicën e këtyre vendeve një rënje të popullsisë, pra në Shqipëri, në Kosovë, në Serbi dhe në Bosnjë e Hercegovinë, kemi rënje që shkon nga 6 deri në 12% të popullsisë në 20 vitet e fundit. Kemi edhe disa vende të tjera siç është Maqedonia e Veriut dhe Mali, që kemi rritje të lehta. Në rastin e Maqedonisë është rritje e lehtë, por e dyshimt në fakt sepse kemi vite që s'kemi censuse reale. Çfarë kemi nga krau tjetër? Kemi rritjen e le të themi kështu të jetëgjatësisë
në po 20 vitet e fundit. Pra, shikojmë që në Shqipëri është rritur me 4.6 vite, në Kosovë me 7.1 vite, pra është edhe në rëndësishme, në Maqedoni 2.5, Serbi, Malizi dhe në Bosnjë, kudo kemi rritje mesatare të një rritje në jetë gjatësi. Çfarë është vënë re ama, është se ka një lidhje të qartë, të kundërt, midis rritjes së popullsisë dhe rritjes së moshës mesatare. Gjë që do thotë, sa më shumë zvoglohet popullësia, aq më shumë rritet mosha ose cilësia e jetesës, që është vërtet e çuditshme në një rang të parë. Por në rang të dytë nuk bëhet e çuditshme kur mendojmë këtë gjë. Nëse dikush emigron, ka tendencën që pas X vitesh të marri, qoftë për pak muaj, prindrit dhe t'i kuroj në një vend të Europës Perëndimore. Dhe kjo gjë krijon premisa që jetë gjatësia mesatare të rritet. Pra, sa më shumë emigrant të ketë një vend, aq më shumë krijon një efekt përçuese të shërbimeve që në vendet perëndimit merr, edhe tek prindrit e vet, duke i dërguar ilaçe më të mira për shembull, ose duke bërë vizitat e specialist e shtetit. E kështu me radhë. Dhe kjo gjë ka bërë që mosha mesatare të rritet më shumë. Dhe kjo duket qartë azi, pra vendet që kanë një rënje të popullsisë, që nënkupton jo rënje të lindshmërisë, por ikje të popullsisë jashtë shtetit, kanë një, le të themi kështu, një rritje rreth 45% më të lartë të rritjes së moshës mesatare në raport me vendet që kanë patur një rritje popullsie dhe një emigrim më të vogël. Pra, dhe është mjaft interesante dhe besoj se meriton kërkime të mëtejshme edhe për të parë arsyet përse kjo gjë ndodh. Okay. Për ta përmbyllur, pra tre elemente të rëndësishme është që në pjesën më të madhe të rasteve, gati 80% të rasteve ka një lidhje të drejtë për drejtë midis rritjes së shpenzimeve publike për shëndetësi dhe rritjes së jetëgjatësisë. Elementi dytë është që ka një lidhje indirekte, pra të kundërt, midis rritjes së shpenzimeve private dhe rritjes së jetëgjatësisë. Pra nuk kemi të njëjtin efikasitet. E treta është që përse përket vendeve të Ballkanit Perëndimor, rritja e jetëgjatësisë ka qenë më evidente, më e dukshme dhe 45% më e lartë në ato vende që kanë një emigrim neto në raport me vendet që kanë patur rritje popullsie. Unë ju falenderoj, shpresoj që mos t'ju kem mërzitur, ishte kënaqësi.